Miqtë e tij e kanë menduar mirë. Në një natë ndryshe në teatrin Migjeni të Shkodrës, nën kujdesin e këtij institucioni dhe bashkisë së Shkodrës, janë kënduar këngët e tij nga emrat më të mëdhej të muzikës shkodrane, këngë të realizuara nga Pierina Shiku. Por në këtë natë, muzika në teatrin Migjeni, të organizuar nën kujdesin e Besnik Qinarit, Këshilli i Qarkut të Shkodrës, i ka akorduar Pierina Shikut, pas vdekjes, titullin Mirënjohja e Qarkut të Shkodrës, titull që është dorëzuar nga kryetarja e Qarkut të Shkodër, Greta Bardeli. Ne, si Këshilli i Qarkut, e vlerësuam kontributin artistik të këtij artisti ka shtuar, shkrimtari, kompozitori, aktori. Dhe jo për sot një titull mirënjohje Qarkut shkolle. Unë jam shumë emocionuar me Sante, është një ndërim shumë emocionuar që i balet bapsten. A i dikur miti këto shkollë, interpretojnë të skejnë, ishte i madhë. Po ashtu me Esnatën e Parkut, unë kam kënë 11 vjetë, kur e mërë të mua atyre dhe më shikë që besë e zivjë, si jam rritë me artër. Pierina Shiku lindi në qytetin e Shkodrës me 10 tetor të vitit 1926, në e familje të vjetër dhe me tradita shkodrane. Me krijimin e estradës së Shkodrës, caktuat me orkestrën e saj, aty shquhet për shoqërimin muzikor të parodive dhe intermezzove, gjatë kohës që qëndroi në estradë, bie në sy një hop cilësor dhe promovimi i talenteve të reja, siç ishin Zylia Miloti, Tonin Tërshana e Besnik Qinari, të cilët vit më pas u bën këngëtar dhe aktore stradët njohur në gjithë Shqipërinë.